është e kotë, nuk ja vlen të rikthehesh për të rivënë në vënd gjërat që the edhe që pasaj dëgjon të përkthyer gabim nga Shqipja në Shqip. Listat hapura me fjalë. Po e shfrytëzoj këtë replik për t'ju lexuar një koment nga Facebooku të një demokrati që nuk i kursen ato që ka për mua, po që në ato ditët pas tragjedisë shekspiriane të shëmbjes karakatinës italiane, shkruan të këtë koment. Na that në 2013-ën, kur na e mori Edvini, që do bjeri shpet se ka premtu gjona që zbohen, dhe do ngrihet populli i zhgënjur. Erdi 2015-a, na ikuen e Tirana, dhe erdi dhe i tjetër që premtoj gjona që zbohen, po aty e kemi prapë. Na that futin në qate se do bjeri vetë, dhe po sra urgent, do vi populli të rëzoj. Populli serdi, erdi luli, na that dilni se fituan. Po qa fitum, fitoj prapet vini, dhe pastaj na that, na e futi Amerika, pra ne tani s'kam o lafe, s'kam o zgjedhje, s'pysim as për Amerikën, o burra revolt popullore. Eri 2019-a, ikët nga parlamenti, po na ikën dhe gjithë bashkit. Dhe populli nuk u duk gjëkundi mas nesh, se u tretën dhe atat bashkive që i nxirrshim në për protesta. Kur ikën të gjitha, dollën edhe nga parlamenti, na thanë o burra ka u Nazare se aty do ta kapim, se do vi populli edhe s'ka më shans. U ngrysën me mujt dhe vetmja fitore ka u Nazare që i notë kur erdi lajmi që të vini të u këthy nga Vlora i ra nga Elbasoni. Populli serdi, erdhën fadromat, dhe ne në angelin vetëm libri i qunit Fariut për Unazën. Pastaj, doli që lepri fletek e teatri, dhe o burra mas lullit me dhonë jetën aty bashkë me popullin. Ikun e teatri dhe populli prap serdi, se lullin a thot e paska synin ke reforma zgjedhore. Mirë po, nuk transferohet koha, zoti kryeministër. Hapë edhe një minutë, hapja edhe një minutë, kryeministit. Hapë ajtia. Vazhdojmë. Shumë faleminderit. E morë vesh ti që do fjalën e lirë këtu në kuvend. Zonja Ajdari, 3 minuta.